Mirë, do doja të përshëndesja zotin Fatbart Kadili, i cili më dëgjon në këto momente. Zoti Kadili, faleminderit për kohën tuaj. Do më dimoni pak regjia me pamjet e korridorit në momentin që komisionet janë shtyrë një pjesë e tyre, disa janë pezulluar. Do doja një përshkrim nga ana juaj, zoti Kadili, për deputetët që hyn nga dritarja, për gardën që bllokon kalimin e tyre në zyrat që u përkasin, për një pjesë të madhe të komisioneve që zhvillohen online dhe pa sukses, me gardën që ka rrethuar të gjithë kryesin, pra si ju duket i gjithë skenari, e gjithë pamja? Nga ta nisim nga qeveria që për hirës vërtetës bëhet si thua shkak me arrogancën, me ignorimin që i bën opozitës, bëhet shkak për reagimet e radikalizimit dhe radikalizimin e qëndrimeve të opozitës. Domthonë çdo kush duhet ta ketë qartë që janë 8 kërkesa për 8 komisione parlamentare, duket gati e pamundur që të 8-a të jenë në kundërshtim me kushtetutën apo me ligjin për ngritjen dhe funksionimin e komisioneve përfitimore parlamentare. Këtu jemi dakord të gjithë, pra, nuk është pikë pyetja a duhen bërë komisionet e pa jo. Në këtë pikë besoj të gjithë, kushdo në tryezat politike që janë zhvilluar në televizion e tjerë, janë gjithë dakord. Analist, gazetar, flasë, normalisht majoranca jo. Pikë pyetja është, a është kjo rruga që ndiqet, kur nuk e gjejnë përgjigje në gjykatë kushtetuese, pra si t'ja bëjnë? Sigurisht që nuk është kjo rruga, sepse prandaj nisa nga majoranca për të bërë dallimin e qartë mes gjërave që ndodhin. Pra shkaku i radikalizimit të opozitës nuk është vetëm opozita. Mjetet që zgjedh opozita varen nga opozita, por radikalizimi vjen dhe si rrjedhje presionit dhe ignorimit të vazhdueshëm nga ana e majorancës. Rënja në kurthin e majorancës, dhe mbi të gjitha, mjetet që zgjedh tregojnë barbari politike. Biles mund të them këto që ne shohim, skenat e kapërcimit nga hekurat apo hyrjet nga dritarjet apo fjalime përballë shoferëve që parkojnë aty që mbajnë lider politik, janë gjëra që nuk kanë bërë me politikë. Nuk janë politike. Unë jam njëri që respektoj institucionin. Dhe këtë e kam bërë gjithë jetën time dhe e them kujdo. Nuk mund të funksionojë demokracia pa institucione. Nuk është voluntarizëm demokracia. Nuk është vetëm mjet për të shprehur lirshëm vullnetin tënd. Pra një sistem ku ti shpreh vullnetin tënd. Nuk mjafton kjo. Kush e përcakton? Nëse komisionet janë apo jo kushtetuese. Për mua janë brenda kushtetuese. Megjithëse nuk i njoh detajet. Në momentin që flasim, jo, vetëm një moment, të lutem. Kur ju përshkruani deputetët që hyn nga dritaret për në komisione e të tjerë me radhë, çfarë mendoni ju si zgjidhje në rast se këto skenare që po ndiqen janë gabim? Atëherë, historiku i parlamentit shqiptar ka plot raste ku majorancat kanë refuzuar, kemi qenë ne në majorancë dhe kemi refuzuar si Partia Demokratike, të japim të drejtën e ngritjes komisionit hetimor parlamentar Partisë Socialiste. Rruga që ta zgjodhëm ishte në fillim zhurmë, jo nuk kështu se çfarë krahasuar me këto tani, dhe e dyta shkuan drejtën në gjykatë kushtetuese për interpretim. Nuk është rasti vetëm unik i një komisioni, janë disa komisione që ku nuk e kanë gjetur përgjigjen ke majoranca, opozita, se atyre u mohohet, ka shkuar në gjykatë kushtetuese për interpretim. Prandaj, unë të mbul ke institucionalizmi. Ksheja, mbas skena është tila, është festa më e bukur që i dhuroj me Tiranë. Në qovë se një opozitar e identifikon vetën me radikalin që hynë nga dritarja. Qërë bënë se hynë nga dritarja? E bërë komisionin? Apo të regove se e i forë? Asgjë, është vetëm një radikalizim i dëshpëruar që të bënd besosh që nuk lidhet vetëm me komisionet. Lidhet me dëshpërimin e madh që ka kjo opozit që humbi zgjedhjet në 2014 maj dhe nuk e pranon humbjen dhe duhet fshihet mbas një gjëje. E dyta, kemi çështën e zotit Berisha. Askush mos e harroj faktin që prej zotit Berisha kjo parti u shkalapit. Që nga shtatori i 2021 deri në sot ne shohim vetëm fërmim të kësaj partie. Dhe gjitha vjen nga zoti Berisha. Ju thoni që ka lidhje ajo që po i ndodh përballë drejtësisë Berishës me pamjet dhe jo komisionet, apo janë të dyja bashkë apo ka një përqindje më të lartë njëra se tjetra? Mirë, gjatë gjithë kohës që zhvillojmë bisedën me zotin Kadili, jemi duke ndjekur edhe pamjet
të mëngjesit të sotëm, aty ku në fakt nuk u lejua opozita të futej në kryesi në zyrat që atyre u përkasin, si që legjitimoj në disa raste, ose si që tha në disa raste zoti Gazmend Bardhi. Janë këto pamjet e mëngjesit, ku veç përplasjes me gardën që nuk i lejonte të futesh në ambientet e brendshme ku prezent ishte vetëm Berisha, më pas një pjesë e tyre kaluan kangjella, si që është rasti zotit Noka që jeni duke parë në këtë pamje, apo një pjesë tjetër deputetësh që u futën nga dritarja në një moment të dytë në Mosgaboj, kanë qenë zoti Ervin Saliani që u fut nga dritarja, apo edhe deputet të tjerë. Ky është momenti kur zoti Bledion Albati është futur nga dritarja në ambientet e brendshme të kryesisë dhe më pas ka qenë edhe zoti Ervin Saliani. Zoti Lefter Gështenja ka nxjerrë një karrike bashkë me zotin Xhelal Mziu në ambientet jashtë dhe kështu e ka ndihmuar zotin Ervin Saliani për të futur në ambientet e brendshme. Po, Kadili, po më thoje më herët që ajo që po ndodh mes Berishës dhe drejtësisë ka bërë që të shohim edhe këto pamje. Nëse do ndaje me përqindje, mendon që është ajo që i po i ndodh Berishës përqindja më e madhe e këtyre pamjeve apo komisionet? Pra, po përdoret Partia Demokratike për interesat personale të Berishës apo po përdoret nga deputetët e opozitës për interesat të opozitës? Me që përmendët deputetët fundit, po e nis nga ta. Ai gardi që ka përcejnë është gardi për tyrke lista e zotit Berisha. Ato dritaret nga ku futen, janë dritaret nga cilat duan të futen atë listën e zotit Berisha nëse për zgjedhjet parlamentare 2025-s. Për këta deputet, nuk ekziston argumenti politik. Nuk ekziston institucioni politik. Më vjen shumë keq se një pjesë tyre i kanë pasur kolegë, por nuk e konsideroj dot politike atë që shoh atje. Ideja për të dukur i fort, kujt të dukesh i fort? Çfarë lidhje ka publiku shqiptar Hallexhi me atë ngjarje atje? Dhe nuk lidhet vetëm me ngjarjen e zotit Berisha prej hetimit. Lidhet me gjithë coptimin që ka ndodhur Partisë Demokratike, me garën e brendshme brenda Partisë Demokratike. Kush është shumicë, kush nuk është shumicë? Kush do ta kontrollojë opozitën? Ky është zoti Noka. Berisha përpiqet që me çdo mjet të kontrollojë opozitën, ata njerëz përpiqen të hyjnë në zemër Berishës që kur të kontrollojë opozitën, copëzat e opozitës janë listë deputetësh, pjau japi atyre. Atyre partrimash. Të kuptova, të kuptova. Ju thoni që duan të siguroj një vënd pran listës e Berishës në momentin që do vinë edhe zjedet parlamentare. Dhe... Po. Sepse vetëm për kaj që janë të zotë. Ata individ nuk kanë bërë kur një argument politik. Nuk kanë bërë kur një betej politike. Betejat politike, opozita i ka me maturantë... Sot është një ditë e rëndësishme, zoti Kadili, dhe ju bëni mirë që e përmendni pjesën e drejtësisë me Berishën. Sot do duhej të kishte paraqitjen e tij në bazë të masës që është marrë ndaj tij për çështjen e kompleksit Partizani. Zoti Fatmir Bektashi paraqitet, zoti Amar Brumalltezi vijon të jetë i arrestuar, Berisha vijon të flasë për kushtetutën dhe mënyrën se si ajo e mbron në kuadër të rolit të tij si deputet i parlamentit. Në gjykimin tuaj, a do të agravoj si situat, a do të shkoj në një shtim mase ndaj ti dhe dëmtim më të madh të Partisë Demokratike? Rruga që ka zgjedhur Berisha nuk është rruga e ballafaqimit personalisht me institucionet dhe ballafaqimit personalisht qoftë edhe me historinë e tij politike. Rruga e Berishës është rruga që ta përfshi Partinë Demokratike në çdo gjë që lidhet me emrin e tij. Mundësisht mos ekzistoj emri Partia Demokratike, po quhet Partia Berisha. Vendarja që i ka ndodhur partisë kjo është berishistët. Dhe ata që mendojnë që Berisha është i fortë kanë shkuar mbas Berishës, një pjesë tjetër orin të tërhequr o kanë shkuar ke partia, kanë qëndruar ke partia quhet zyrtare. Pra Berisha e ka lidhur fatalisht me këmbullje dhe me cinizëm absolut emrin e tij, fatin e tij individual, juridik, politik, historik, po deshëm, e ka lidhur me Partinë Demokratike dhe ata që rinë nga mbrapa duhet të bëjnë si Berisha që ti plotësojnë këtë kusht. Prandaj janë atje. Prandaj janë vendosur dhe në listat e deputetëve një pjesë të tyre. Se listat i ka bërë Berisha me Bashën, nuk i ka bërë Basha vetëm apo Bardh ka dilli me të tjerë në kryesi. Kryesia vetëm ka dëgjuar listën në orën 21 të datës 8 mars të vitit 2021. Edhe ka ngritur dorën me që përmendët me këto mbledhje virtuale. Pra këta njerëz kanë përgjegjësi për çfarë kanë sjellë dhe çfarë kanë sjellë, kanë sjellë shemrat e tyre, kopjet e tyre të vogla. Secilin krahun e vet. Ajo listë që dorëzua dha aq vonë në fakt. Në limitet kohë se kishte kaluar dhe orarin, mbaj mend. Patjetër. Po kjo është hilja e përjetshme që bëjnë kryetarët për të kontrolluar partinë, që mos i lënë hapësirë në një rebeli
që të shkojë dali kandidati pavarur apo të vetë regjistrohet me një parti tjetër aleate nga këto lloj lëvizjesh. Atëherë i lëmë në sekondën e fundit që të jetë djegur Afati, midi bile kalon dhe Afati. Afati është 12 natës, lista çohet 1 natës. Mundësisht mos ketë mundësi ta çojë dikush një rebel politik nga partia, ta çojë emrin si i pavarur apo të gjejë një rrugë tjetër politike. Kjo është për t'ia vrarë edhe grimcën e fundit të frymarrjes politike dikujt. Meqense jemi duke folur bashkë për këtë çështje. Politika... Po, më thuaj, ndjes. Urdhëro? Po, përfundoj, ndjes. Pa haroj një gjë që politika nuk bëhet në parlament. Natyrisht parlamenti është tribuna më e zëshme. Po janë me 10 deputet që nuk e mbajnë mend emrin aty. Okej, ja t'ju përmendu njërin që jam e sigurt që ja mbani mend emrin. Zoti Ervin Saliani për shembull, nuk besoj që është ndonjë nga ata që s'ja mbani mend emrin. Ta shoh pak reagimin e tij, edhe e komentojmë pak bashkë sapo ka reaguar në rrjetet sociale. Dhuna fizike që ushtrohet ndaj deputetëve për të mos i lejuar të hyjnë në vendet e tyre të punës është ana e dukshme e dhunës së juntës. Dhuna dhe terrorizmi parlamentar qëndron tek mos lejimi i ushtrimit të funksionit kushtetues për deputetët. Ne kërkojmë hiç më shumë se të drejtat që na garanton kushtetuta dhe që janë baza minimale për të qenë demokraci funksionale. Protesta jonë është për të ushtruar të drejtën e kontrollit parlamentar, për të pasur përfaqësim në Komisionin e Reformës Zgjedhore dhe për të krijuar opozitës hapësirat që kushtetuta, rregulloria dhe ligji ja garanton. Pretendimit se komisionet dublojnë punën e SPAK-ut, i është përgjigjur vetë drejtuesi i SPAK. Në çdo rast hetimi penal është i pavarur. Drejtuesi i prokurorisë speciale i tha Ina Media se prokuroria e posaçme ka qenë dhe është e vëmendshme ndaj hetimeve të kryera nga komisionet parlamentare për ato vepra penale që janë në juridiksionin e saj, ka thënë Altin Dumani. Kërkesave e fundit të opozitës për më shumë hapësirë, rilindja i është përgjigjur me ndalimin në hyrjen e ambienteve të parlamentit deputetëve opozitar. Ky është reagimi i zotit Ervin Saliani, i ashpër ka qenë me reagimin e tij në parlament të njëjtën, ju e keni ndjekur, po ashtu edhe ditën e sotme kur është futur dhe nga dritarja. Sjellja e opozitës, kur themi radikal, unë kam mirëkuptuar gjithmonë sjelljen e çdo lloj opozite, sepse i dopti godet, dopti bën zhurmë. Nuk ka institucione me vete, nuk ka mjete të tjera, ka vetëm fjalën dhe përplasjen. Por para një javë ne pam që u dhunu deputet socialist. Tani, o do mbajmë një standard, o... Kur po, zotë Sinaj, po thoni. Po, bra, u dhunua, ju mor karta, ju u pengua në funksionin e ti, se du t'i bëj avokatin askujt. Pra, kur zgjedh rrugën radikale, vazhdoj rrugën radikale, por mbaj kosto për rrugën radikale dhe mbaj dhe përgjigjësinë. Kushdo që ofti Berisha dhe kushdo që ndjek nga mbrapa, të mbajmë përgjigjësinë se çfarë po bën me opozitën. Se çfarë po i sjellin, sepse opozita nuk është vetëm dua unë të tregoj që jam i fortë. Dua unë të denoncoj. Dua unë ta vendos, thot zoti Berisha. Falë, zoti Gadili. Ku është në gjithë këtë mes zoti Lulzim Basha? Se është ai përgjegjës që i ka vendosur në lista dhe sot ata janë deputet fal listës së tij, listës që ju përmendët që u dorëzuam me shumë vonesë. A ka një qëndrim zoti Basha për gjitha këto që po ndodhin për deputetët e opozitës që po futen nga dritaret? Jam dakord që do thoni një pjesë i ka përjashtuar. Okej, okay, mi ka përjashtuar. Po ata janë deputet sot fal listës që ai bëri dhe i besoi. A ka një qëndrim vet Basha për gjitha këto që ndodhin? E kam shprehur dhe më duhet përsëris veten, mënyra se si Basha po vazhdon të drejtoj partinë zyrtare, nuk i bën nder as atij individualisht dhe nuk i bën asnjë shërbim opozitës. Opozita sot ka nevojë për përgjigje të qarta, për qëndrime të qarta, nuk ka nevojë për qëndrime sterile, si me qenë ambasador. Ne kemi nevojë për qëndrimin e qartë. Partia Demokratike Zyrtare ku qëndron? Se disa nga ato komisionet janë kërkuar kur ishin bashkë Partia Demokratike Zyrtare, kjo pjesa që lëvizë tani në fund. Ti dali zot atyre komisioneve që pse ka kërkuar. E dyta, në momentet rëndësishme, kur një pjesë e partisë, apo e opozitës, refuzon t'i bindet institucionalizmit, refuzon vendimin e gjykatës, refuzon vendimin e prokurorisë, dhe shprehet se jam unë që interpretoj kushtetutën, unë si opozitar kam detyrimin, e ndjej si individ të opozitar, detyrimin të them, jo, kushtetutën e interpreton në këtë shtet gjykata kushtetuse, jo voluntarizmi i Sali Berishës, apo i ndjekësve ti. Ku është Lulzim Bashën? Ti, flegjum. Vjen shumë keq që përdor këtë term të abuzuar ndaj ti, por pres nga çdo politikan opozitar, qoftë nga ata të partive të vogla, të shprehin qartë, e mbështesin apo jo reformën në drejtësi. Unë kam dorë të rokitur, zotin Basha, kur në kuvendin që organizojnë në shtator, shprehu qartë, pa më dyshje,
mbështetjen absolute për reformën drejtësi. E po reformën drejtësi nuk mbështetet vetëm me deklaratë para kongresit personal, partisë. Mbështetet ditën që duhet, sepse ne sot kemi nevojë eksakt për ta mbështetur drejtësinë, asgjë më tepër. Pse kemi nevojë për këtë gjë? Nuk është demokracia e mjaftueshme dhe funksionale kur ka mjafton një majorancë dhe një opozitë. Nuk është e mjaftueshme. Demokracia është e mjaftueshme për qytetarin kur ajo garanton drejtësi për qytetarin. Në drejtësia për qytetarin është të ikët i barabartë me pushtetarin. Zoti Kadillit, falenderoj shumë. Është gjithmonë kënaqësi kur bisedojmë bashkë. Shumë faleminderit për analizën. Shumë pak sekonda do kemi një hapësirë publicitare, do të kthehemi përsëri bashkë, do ndalemi në zhvillimet të fundit të Kosovës. Pas pak.